Traktora glosat Po, kum bëjt pulve. ta ndim në vitin e kalum. Plus ple Plus i kimik. qësh, po kimik. Që ki ple i, që ki bëj kofti. Aha. Zdje për shosht bëj koftin. Po, po, po shi. Kjo është austriak. E kom zga këto bio. Që më thonë ma kipi ple i. Pa, nuk ka anët negative ku që shka. Se është prej thundrave të lopës, kuajve. është ble shumë shtajt. A kuptohë shapule? Po, po, ti t'in qizu jam i këtë skilat. Pi thomë në djejë ti në punëtorve, adet qëllonja që i plej pishkajtu. Nuk din kë... Ky traktor është shumë i vjetë, po e ndë dhejzë në qëllës. Dhe me piti li... është traktor i vitit 1964. Edhe... Edhe... Në dhejzë në qëllës ky. Shurë më së përën. Ja, atë ka. Shë buka Kosovës. Qysh kanë emigru me të madhe edhe prej Krushë edhe në përgjithësi në Kosovë. Prap to këtë punohen në këtë pjesë. Më thonë, si që po mi lazimin në qytë që vetë, po ato që e galon baba, ato e gjyshi e punohen. Fëqia pëndore më ngonë me të madhe. Ora mushke ka ka 7 persona prashit që me shati, sot një prashit. Gjdo familje ka pasë ka jetu në Kosovë dhe e ka pas fuqin vëndore. Një lulkuqet e Kosovës. Ka bujkë një tjetër, pas janë bjellë specet, ky quhet frez 2 ranç. Në më thonë, është i destinun për mi se kutoj i vogël edhe për specë. Mesin e ka të hapur që mos mi dëmtu specet. Në të marrë kjo punë do profesionalizëm. Sepse pak me gabu edhe që i prejt specet. Dhe pasi të bërë me prejt, tani puna më alet është me shati, pasi veç kjo pjesa. Pasi veç kjo pjesa tani, prashitët që. Është talepton shumë punën. Sa i ka një javë veç për ujitin. Ju prapë qenë këtë 2000 lazimi vetë kishen. Këta përfundoj, këta përfundu në koha drekës. Ta është me shku më ngrën ushqimë.